Dy persona kanë humbur jetën, ndërsa 7 të tjerë janë lënduar gjatë një aksidenti automobilistik që ka ndodhur mbrëmë në kisilla Votë të Shkupit. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se shoferët e të dy automjeteve që kanë marrë pjesë në aksident, të moshës 28 vjeçare dhe 50 vjeçare, kanë ndruar jetë, ndërsa lëndime të rënda trupore ka marrë edhe një i mitur që ka qenë bashkudhëtar. Në aksident në vendin e ngjarjes kanë dërruar jetë shoferët RA dhe HS. Lëndime të rënda trupore ka marrë një i mitur që ka qenë në makinën Volkswagen Passat, ndërsa lëndime më të lehta kanë marrë edhe bashkullëtarët në të njëjtën makinë FA, NA dhe dy të mitur. Policia sqaroi se aksidenti ka ndodhur në udhkryqjen e bulevardit Serbia dhe Boris Trajkovski, ku ishin të përfshira 5 makina, dhe gjithashtu janë lënduar edhe shoferët me inicialet OA dhe EB, ku pas ndihmës mjekësore OA është dërguar në stacion policor. Hetime në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi i sektorëve të punëve të brendshme Shkup.